Mbrëma Denis, në fakt ndodhemi tek pallati 12-4 ku banorët ishin në panik pak kohë më parë si pasojë disa dëmtime, por këtu tashmë kanë ardhur inxhinierë nga Tirana të cilët po verifikojnë objektin. Për më tepër do na flas edhe kryeni i bashkisë së Lezhës Pirin Drev në lidhje me këtë pallat, por edhe si është menaxhuar situata krijuar nga tërmeti në qarkun e Lezhës. Tani, mirëmbrëma, Denis. Po, mirëmbrëma. Jemi në Lezhë, jemi në pallat që po inspekt... Kemi që më gjesë e inspektojmë me grupë inxhinierësh nga Lezhë. Kemi konstatu disa probleme, por që na duhet një ekip më specializuar. Nuk ka vend për panik. Kjo nuk do thotë se pallati do shembet, asë se është vendosë të shembet, por banorë duhet jenë të qetë se një ekipi specializuar nga Tirana ka artë tashmë, është këtu dhe nese do vijë dhe një ekipi huaj. Janë a 2-3 element që të pak të ndetë a një ekipi nga Tirana nuk është se i vlerëson te e serioze, po gjërat të kalushme. Normalisht nuk është i vetëm i palat që ka pësu dëmtime në Lezhë, janë disa, janë paktën 8 palate dhe tani që janë shpalë të pabanueshme dhe ne kemi operu me evakuimin e banorve, po vazhdojmë të kontrollojmë të gjitha palate e Lezhës me 5 grupe inxhinierësh, me nga 4 inxhinierë, të cilit do të kalojnë jo vetëm palatet në konstrukt, por edhe banesat, banes për banes. Normalisht kemi akumulu gjithë njoftimet që kanë ardhur për dëmtime në qytet dhe në zonat rurale. Ajo që ka ndodhur deri tani është akomodimi i plotë i gjithë atyre që kanë pas nevojë për strehim dhe kjo është bërë. Tashmë kemi hyrë në fazë tjetër më teknike dhe inxhinierët po shikojnë realisht konstruktet e pallateve nëse në një pallat ose në një hyrje brenda pallatit ka kapsuar dëmtime të asaj shkalle që duhet ketë ndërhyrje më të specializuar. Pra, nuk vend për panik, të pallatin fjalë dhe të disa pallate tjera që ne i kemi certifiku si të rrezikshme, do të vinë edhe ekspert huaj nesër në Lezhë dhe do t'i shikojnë me kujdes. Gjithsesi, ne duhet jemi të rezervuar në këtë fazë që t'japim konkluzionet përfundimtare, sepse paniku është i panevojshëm. Është pallati ku kam shtëpinë unë, që ti mi realizoj, banoj edhe vetë këtu. Po. Është i dëmtuar. Edhe sot unë kam aksesu shtëpinë time, pra nuk ka vend për panik. Këtu kam fjetë gjatë gjithë këtyre ndetëve dhe nuk ka vend për panik, pra po ka arsye për të mendu se duhet të shikohen më me personalizëm disa element të cilët të mendoj se du një konkluzion më të specializuar me ekspert më të zot të kësaj fushë dhe ne nuk kemi pse mos ta bëjmë këtë jo për këtë pallat, po për shumë pallate të tjera në Lezhë. Ajo që i garantoj unë qytetarët e Lezhës është se asë dhe një banes nuk do të ngelet pa u inspektu nga grupet e inxhinierëve që ne kemi nxjerrë në terren. Ka një padurim të banorëve për t'i pas me një herë në shtëpi, por ne kemi fillu me rrugën e Shtrausit, me blokun e pallateve deri te Gurrat dhe po vazhdojmë pastaj në thellësi të territorit në lagjet Bestidhe ku dyshoj se ka probleme në pallatet e vjetra për shkak të një problemi që kanë psu që në 79-ën ato dhe mundet që me tërmetin e datës 26 kanë psu një goditë tjetër dhe disa pallate dyshoj si janë të pabanueshme. Deri tani ne kemi izolu 2, por me inspektimet që do bëjmë, dyshoj se do ketë pallatet tjera të cilët do i certifikojmë si të pa banueshme janë pallatet e vjetra. Dërsa pallatet e reja nuk na kanë paraqitur probleme në konstrukt, por në hyrje të ndryshme, mure të ndarës kanë psu defekte dhe diku shemje, diku qarje të cilat janë defekte të riparueshme. Okay, të riparueshme, të pakën se bëmë edhe ne inxhinier gjatë saj kohë duke konsultu për ditë e për orë me inxhinier, sepse jemi edhe ne shqetësuar kuptohet, dhe jemi në një gjatësi vale me gjithë shqetësimet e banorëve, të cilët kanë të drejtë dhe kanë nga një edhe padurim, edhe pyetja që sa sigurim jep ti të hymë pallat, se nuk bie tërmet nesë dhe nuk shemet, ashtu
përgjigje vështirë se si do të thosh, si sa siguri kam unë nëse bie internet më i fortë se ky. Në fakt, gjithsesi, ne Andreu, po bëjmë një punë të jashtëzakonshme. Ndoshta do ishte më mirë që edhe ju të shprënguleshit nga pallati ku jetoni derisa të keni certifikim 100%. Unë nuk kam ndërmend me u shprëngul fare. Problemi është se nuk është momenti i panikut. Ajo që kemi vlerësuar sot është që një ekip më i specializuar të vijë dhe ta shikojë. Në fakt ka shumë banor të pallatit që nuk kanë fjetuar këtë ditë, dhe kjo nuk do të thotë se pallati ka pasur një konkluzion para ca ditëve. Por sot prapë ne nuk kemi një konkluzion që të themi banorëve nuk do në ky pallat është i babanueshëm, por është momenti që ne të vlerësojmë disa element me ekipe më specializuara. Kjo nuk do thotë se pallati është i pabanueshëm. Për momentin nuk kemi dhënë të japim këtë. Nëse ndonjëri, unë vetë ju kam thënë se banoj në këtë pallat, ju kam thënë nëse ndonjëri mund të gjeni banesë të akomodosë, nëse kërkon akomodim nga bashkia, ne mund të japim në Shëngjin në hotelerinë e Shëngjinit, që i ka siguruar qeveria, që të qetësohet. Sa ne me ekipet e ekspertëve të japim konkluzion. Dhe këtu, në fakt, është krijuar një panik i panevojshëm. Normalisht se banorët i mendojnë sipas mënyrës vetë dhe kanë drejt të shqetësohen, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të bëjmë punën tonë dhe të japim të kërkojmë ekipe ekspertësh më specializuar, jo vetëm për këtë pallat, thash edhe me 8 pallate që ne i kemi nxjerrë sot në lesh të pabanueshme dhe unë mendoj se do jenë edhe të tjerë pallate që do jenë në këtë vlerësim. Zoti Andreu, keni patur sot një debat, le themi, verbal me ministrin Leshaj për një pallat, duhet apo s'duhet në larguar banorët, cila është e vërteta? Unë s'kam pas asnjë debat fare me ministrin Leshaj. Jo, po, le themi për fajësuesit e bashkisë. Ose drejtorët tuaj pak a shumë. Ka qenë një komunikim i ministrit për të me idenë, jo për të dhënë konkluzione teknike, po për të shu panikun, për të ullë panikun në momentit, qasit. Ministri është përballë me grupin e banorëve që ishin panik dhe në ato momente nuk e ka patur arsyeshme që normalisht drejtori urbanistikës të bëjë shpjegime teknike që të thojë që pallati është i dëmtuar, sepse ato e konkluzione ne nuk i kemi dhënë përfundimtare. Megjithatë, ministri ka pas të drejtë në uljen e panikut për momentin. Edhe unë jam në thitën linë, nuk është veni për ta transmetuar me panik të këtij lloji. Ndoshta nuk ka qenë momenti që edhe inxhinier arkitekt, një djalë i shkëlqyer drejtori urbanistikës ta bëjë atë koment aty. Ne me banorët i kemi sarru, se është në drejtën tonë që ti sarëm, i kam sarru para dite, me qenë se banoj vetë në këtë palat, normal që po bëhet fjalë për këtë palat, zotin Andreu, për këtë palat ka qenë debati, apo për palat tjetër? Natysh. Është për këtë palat, po nuk është vendi për panik. Pra, palati tani është i banuar, ka banorë, tani që jam këtu, kam dy banorë për balë që janë mrena dhe nuk ka asnjë problem. Pra, nuk është edhe vetë jam do flej këtu, pra nuk kam probleme, nuk kemi probleme të themi se sot du dini gjithë, sepse ky pallat do të certifikohet i babanueshëm. Ne ju kemi thonë që sa të vini grupet e ekspertëve, nëse keni mundësi që të mos vroni me ankthe me kështu, të shkoni të akomodoni të afërit, të na lëni kohë që të japim një konkluzion të fund, po jo se konkluzioni jon i ekipeve tona është që të dalin sepse nuk bënë. Pra ka një nxitim për ta zmadhur si gjithmonë rëndësinë e rastit. Rëndësia e rastit ka vlerë për ta avancuar vlerësimin me ekspertë më të fushës, po jo për të marrë mendimet e njerëzve që kanë frikë dhe themi tani, o, ky pallat nuk bën. Frikë kam edhe unë, po kjo nuk do thotë se kanë familjarët e mi, kjo nuk do thotë se nuk do flejmë në përshpije. Pra, frikë kanë shumë njerëz që kanë edhe kondicione të pallateve shumë fish më të padëmtuara, kanë jetojnë me frikë. Po këtu tash mes ankthit dhe gjykimeve po themi të ekspertëve të fushës duhet të ndahen gjëra dhe ne duhet të presim me gjatësi ekspertët e fushës që t'japin atë
verdikt që duhet. Zotin Dreu. Përpjekja jonë në bashkisë, kjo ka qenë që... Ju tashmë keni pak muaj në kryet bashkisë, po ndërkohë sot ka patur, le themi, edhe një nisje procedurash normale nga prokuroria Lezhës. A do bashkëpunoni me këtë prokurori, qoftë edhe për, le themi, për ata që kanë dhënë leje ndërtimi, për shefat, ish shefat e urbanistikës, nuk e di si ata që mund të kenë përgjegjësi për atë çfarë ka ndodhur në qytetin tuaj. A duket sikur nuk e keni ende të qartë, le themi, dhe duhet një vendim më i prerë, të rrinë apo të ikin banorët? Nuk e di nëse keni përgjigje apo jo, nuk e di nëse e kuptuat rezervën. Inxhinier, unë flas si kryebashkiak, unë nuk jam inxhinier. Dhe tani ekipet e inxhinierëve nuk më kanë dhënë konkluzion se pallati duhet të evakuohet, se është përfundimtare konkluzioni se ka rrisk. Të qara problematik të tillë kanë shumë pallate. Disa pallate janë dhënë që nuan të pabanushëm, por ky nuk është rasti i ati konkluzioni. Dhe unë nuk kam se si u thëmë njerëzve ik, as vetës time që banoj këtu ik. Unë ju kam thënë që ju që tjeni më të qetë, sa të bimë edhe një ekip ekspertë dhe ta vlerësojmë, mund të akomodohen një tjetër kund. Po përsa kohë unë jam vetë në këtë palatë dhe nuk më është dhënë një konkluzion i tillë që duhet të avadhenohet palatë dhe të evakuohen banorët, unë nuk kam si e themë. Sepse autoritetet nuk marrin vendim, po marrin vendim mbi bazë konkluzionit të ekspertëve, jo mbi bazë në bindjeve e frikave, bindjeve personale e frikave të banorëve. Pra, referenca në këtë rast janë mendimet e ekspertëve, mendimet të pjekura. Dhe ne nuk mund të ngjallim panik, se thonë njerëzit, unë nuk banoj dot këtu, apo se unë kam frikë banoj këtë këtu. Nuk është ky gjykimi. Mbi këtë gjykimin e do të evakuojmë gjithë qytetin. Po kjo është e pamundur të bëhet. Dhe unë si kryebashkiak jam do pres me gjaktësi atë që thon ekspertët e fushës. Dhe nëse disa ekspertë janë jo bindur dhe jo të bindur në atë konkluzionin që japin, dhe kështu ka ndodhur, atëherë është e drejta ime që për ta bërë më serioz këtë situatë, duhet të thrasim ekspert më të specializuar që tashmë jo në pallat dhe deri tani që flasim nga inspektimi në 2-3 pika ku ne menduam nuk na kanë dhënë ndonjë konkluzion alarmant. Pra, nuk është rasti si duket të mendojmë se ky pallat është i pabanueshëm sot. Dhe këtë konkluzion nuk e japim. Për 2-3 apartamente, për shembull, që janë inspektuar sot dhe unë kam qenë vetë me grupet, janë të dëmtuar në atë shkallë që mund mos banojnë njerëzit sa të rregullohen muret ndarëse që cilët kanë rënë dhe janë çarë shumë dhe mund të paraqesin problem. Po jo struktura e pallatit, jo konstrukti i pallatit, dhe zotëria që është atje është normalisht është specialist më i mirë se unë dhe ai po mund ta jap atë konkluzion, po nuk e jap dot. Për sa kohë s'ma kanë dhënë inxhinierët, unë si do ta jap? Okay, mirë. Ta. Të falenderoj zoti Ndreu dhe punë të mbar, duke uruar që gjërat të shkojnë gjithnjë më mirë, pavarësisht se do ketë shumë probleme edhe për qarkun e Lezhës. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.